Po, me gjithë po pras njësë një gjyru së flukë, të nësë. Pas kemë më tranu, krej. Serio? Jo, vle nalë. Të ku që po vishnje? Shumë forë. Ku që po që flakë? Si vishnje. Shkona jo. Që është si? Që vishnje, që shipo. Pas kam e vlujt, krejt. Shumë një gjyru, vle ure. Shumë forë. Shfar kuqe që e kuqe që e për mas teja? Jo, vishnje, që shi. Mas qelë, ka. Ka pinke, pa të me thonë si kur personi në fjalla. Aaaa, ja unë e dhe me bojë që si ping. Kjo me gjyre dhe me dollë këtë me mytë sa. Ja ti t'i kisha bëtë borë, o hiki që ta lasë. Ja, ja, lejë, se shumë bëjmë kërë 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 kërë. Shumë ka dokna, aj, që shështë ajo? Aj, aj, që shështë... Shërë ja flëkë. Six free. Puh, puh, shëj fortë. Six free? O, që raj ma mirë. Po da ime, gjestë. Six free, gjashtë. Jo, six free. Jo, jo, six black. Six black, ai. Why? Ascolt vorba. I sleep thinking of you, babe.